Qyteta Zhivani, pjesëtare e ekipit të vazhdisë në voleybol për tema, në praktikimin e sezonit të voleybolit shqiptar, kur ditën e premte, Vaznia ndërtuaj në Shkodër përballë ekipit Baleti Volley. Zhivani, fillon kampionati, do të ishte me interes një mendim e juaj duke qenë se keni qenë pjesë e sezonit të kaluar dhe jeni si vetë përsëri pjesë e vazhdisë. Gati, faleminderit për intervistën. Unë kam 10 vjet që tashmë luaj me Vaznin. Vjetë kena rrit një rezultat shumë mirë, si mjetë kena një angazhim edhe një administrim komplet në rrushet e ekipit, që normalisht ka vëtken i sukseshëm, sepse nuk kena pas më para një president ose një sponsor që tjetë afer ekipit. Vajzat jena stërvit shumë, kena ba përgatitje fizike në Velipoj, po ashtu e kena vazhdu edhe me dy seanca stërvitore në ditë, dhe të premten kundrejt Baletit, normalisht synojmë fitoren e pasër 13-0, sepse kena punu dhe duhet me shpërbly përveç presidentin, trajnerat, por edhe me shpërbly edhe punën tonë palodhshme gjatë këtyre dy muaj e pak stërvitje. Zhivani, ndonë se mosha juve është e re, ju në një fabriu e jeni veterane e kësaj skuadre. Si është ndërtuja element të tri, ma të ne përvojë, sepse kini vajza treja në ekip në këtë sezon? Faktikisht, Vaznia ka vite që karakterizohet nga vajza treja dhe po ashtu edhe vajza me eksperiencë. Kjo a gjua shumë e mirë që premton shumë për të ardhmen, ka një harmonie dhe një frimë shumë të mirë me në ekipit, shumë bashkëpunuese me disë lojtarëve treja dhe lojtarëve ma me eksperiencë, që normalisht janë edhe më të kohërshme në ekip. Dhe ky bashkëpunim dhe ky emocion i mirë që ndollet mbrenda ekipit, shpresojmë shumë që të shfaloset edhe në fushën e lojës, pavarësisht sa është ndeshja e parë edhe ndoshta mund të ketë ndoshta emocione prag kampionatit. Me të rrishë emocionet janë të panishme, është ndeshja e parë e sezonit, luani në shtëpi, luani përpara publikut Shkodranë, se pritet të jeti shumë në numër, edhe ky një emocion me vete. Ka pas vjetë ka kaj një sezon pak i dhimshëm të kjo pjesë, sepse nuk është leju pjesëmarrja e tifozave, maksimumi kanë kanë stafit i trajnerve ose fizioterapisti, dhe pjesa e tavolinës dhe më thanë që merret me pikt, dhe shpresojmë që këtë herë të jetë diçka, të jetë maj shumë publiku, sepse nga ka mungu, po thuj se për 2 vite resht, dhe është një ndim shumë e malle për ekipin, me nga dhënë zemër edhe me nga mështet në momentet të nërishme të lojës. Një gjaj mirë është edhe hymja në palat pa pagesë, sepse ka pas një përgjullë kohë që ka kanë e përshime me pagesë, nërko që i mirë presim të i pozat dhe ju bajtë thire që të vinë edhe në mështetin dhe të në japin forcen e tyne si tifozi mërkullushëm normalisht Shkodranë që njifet për dashamirësin e ti ndaj sportit dhe kërësisht edhe ndaj volejbolit. Sezonin e kaluar për balë Baleti Volley kini zhvillua ndeshje interesante me rivalitet ju sa po të tekstuva që treptoni për një fitore 3-0, jeni ka që bindur. Faktikisht, Baleti ka pas një kontingent vajzash tjetër vitën e kaluar, ka pas disa lojtare me eksperiencë, ka pas pashtu edhe dy lojtare të Vlaznis, lojtara Shkodranë dhe më thonë që kanë lujt tek Baleti, por Baleti ka pas po thona disa problematika sepse janë shkut të lojtarët me eksperiencë, kanë levizën në për ekipet e tjera dhe duke pas parasysh përbamin e ekipit, mendojmë që tjetë e pasër 3-0 fitore. Këtë Zhivani, falenderit për intervjuën, suksese në javën e vapë e bërë Baleti Volley dhe në vazhdimësi të kampionatit. Falenderit.